Pjesa e fundit e emisionit një kafe me lavin për sot, unë e Paralajm Rova që do t'a kem Mili në studio, ku t'a promovën edhe videoklipin e 4 për këtë sezon dverës e dvjeshtes e dimnit e pramerës. Mirë se erdhe Mel. Mirë se gjeta, shumë pa imë dejtë. Shola dimnit edhe i 5, në del dhe 10 orë. Zdi, në këtë vit nuk ju më nalë heq, pranë verës e dverës e dvjeshtes edhe dimnit, fundi, taman 4, 4 stimnit. 4, 4 videoklipe, 4 kong gjatë kësaj sezon. Po. I fundit është punu edhe konga, edhe videoklipi, kush ka bërë tekstin, kongën, gjitha? Po, gjithën e këmë punu është në Shqipëri, në Tiranë e këmë ba. Kënga, klipi, teksti janë bërë nga një produksion Swart. Është një kompani të cilët mirën me videoklipe. Po, me videoklipe. Këngën e ka bërë Joni Banushi. Dhe kaq. Kam bar po, kënga e parë kam bar tek ta dhe kënga e katërt tash, domethënë. Kënga e parë me videoklip për këtë sezon dhe kënga e katërt për këtë sezon. Sa e kënaqur me punën që ke bërë gjatë kësaj sezone, domethënë me këto 4 videoklipe të fundit. Po lav, mund të them që unë muzikën e kam hobi, e kënoj ka herë, moti, dhe kam pas për herë të parë kur këtë vit që bëra këngën e parë, kam pas një ofertë nga në Shqipëri për me pa një kongë dhe me marë pjesë në të fest, dhe më pëlqe ideja, pëse mësë me bankë, ishte një baljat, kur tash prapë më ofrunë dhe më dhatën qëto kemi një kongë, është stilit tamë, nëse je pajtimit, atërë, pëse me bankë, o këmë pëlqe, kënga këtë shka në rrimë shumë moderne, elektro, dance, e përzine, me trapë, ka qenë është në tri stile, dhe vendosa, thashë, pëse mos me ba një kongën ma meritë, ma është diqa ma verore, po. Thjeshtë, pëse mos me ba dhe për dimën, se edhe dimërit mahen. Po, lëshohen këngë. Edhe dimërit pa e bojmë verë. Po, dhe dimërit ba në verë, se na për lokalin, na për klobe, njërzje janë me majica, kështu që... Majica, më shkurë, pa tjetër. Mili, ku jemi tek konga dhe tek ajo pjesë që taj, muziken zakonisht e kam hobi, se ju e kini edhe lokalin, cilin punoni në Shadervan. Kështu që nuk më varë shumë për muzikës, muzikën e ki si rangë dy të tuja që... Po, po, po. Jo, prej muzikës nuk më varë. Unë kam këndu, kam hy edhe në muzikë, kështu edhe popullore, këndoj gjitha stile se më flenjë edhe muzikë djetër qytetare. Po, zdi, jam kyç ma shumë tek biznisim dhe kam punu tankon aty tek kafeteria ime punoj aty. Dhe nuk kam ngajt, se është punë me muzikë mu marrë duhet shumë të ngash mas muzikës dhe të bësh pak, që që kur më delë kohë baj diqka, pjesh me nejtë në trend me kohën diqka me bani muzikë, kështu. Ky kënga e fundit që bëllë, video klipi e fundit, para sa dhe e ke realizu? Këngën e kam realizuar tash. Tash? Kam bërë, po. Në tonë pate kohë? Po, kam pas kohë. Pate kua, dim që përcëm pate kua. Po, po se. Se pu edhe bab. Ashtë të po. Obligime pak ma shumë këki. Paj, që me thonë si gjdo familjarë edhe une, që ashtë une, normal se është. E ndjenje mirë? E është një ndjenjë. Nuk di, zakonisht i kom pytë edhe atjertë që e në bab prind. I kom pytë, që fa ndjenjë është mu bab bab. Edhe... Zdihar, ndjenë shumë e mirë, po nuk mund të apërshkruj. Edhe në atë moment, edhe në kërë i më bab, më thonë drejtë, nuk di dikuj tjetër një apërshkruj qësha aqë mirë që ndjenë njëri jo. Unë temë që, edhe normal edhe unë i më di shumë, i gëzu shumë e i lundë. Okej, përshëndes edhe ditën, pashtë që duke në ashtë. Edhe bajzën e vogën. Edhe bëbushën e vogën, kështë një pëqpja që më prej studis emisionin një kafe me labi. Mil, unë e di që ti ki me vazhdu prapë edhe me projekte të reja, me gjana interesante, po unë nuk e të transmitova videoklipin, me thonë përndje kemë videoklipin, pas taj po këthejmë edhe po plasim. Kështë që videoklipin dhe ta përmbyllë, dhe ta përmbyllë dhe me thonë bisedën tonë, dhe me njëre pas videoklipin dhe të cena dhe të përshëndet nga dhe me shikuj, sepse është pjesa e fundit e emisionit një kapëm labin. Unë për të rej punë të mbarë të shnet, e di që nuk ndalë, është vazhdo me punu vazhdimesh kështu. Jo, se kam pjanë mu ndalë, njerë jo. Tash kongën tjetër jetë, jo me ndu qysh me bo, ku me bo, tek me bo me njerë. Ja, jo, ato janë shumë momente interesantë, se vinë shumë momente, okej,
Pe baj, pe baj. Pe baj, pe baj, da. Jas, pe baj, s'pe baj. Me muteke, baj, me muteke, s'pe baj. Bash. Ok, e bukur kja. Bashkëpunimi me Edberin i me, qysh ka kalu? Qysh o prit kanga? Po, shumë interesant, se zakonisht na une si Mili që i publikoj këngët janë me një faqe që është nga Shqipërisë dhe këngët e mia më shumë dëgjohen nga Shqipëria. Po. Dhe di që njerëz që m'vinë edhe në Facebook më shkruajnë dhe më thonë që shumë mirë, më pëlqen kështu dhe kënga dhe dueti me Edberin kanë qenë një këngë e mirë, po jo dha që me videoklipi nuk kemi ndodha që po mirë. Mirë ka ecë, është këngë ma folk, nuk ka, s'kam këndu, për herë të parë kam këndu diçka ma folk, si zakonisht kënoj R&B, pop, dance, kështu që ma folk, po mu ka përshtatë, m'ka fjetë edhe e këngë. Po mund të them që edhe kam përpunu edhe këtë vit edhe një këngë zeshkanja. Po zeshkanja, po. Ajo këngë është prit mirë, është lëshu dhe prej DJ-ve, po, është prit mirë. Milion për të falenderaj, punë të barë, më së lavë. Shumë falendete për teje. Besoj që kena në të kuhe rave tjera. Pa tjetër, shumë falendete. Shikuj se Radio Televizionit 21, ishim bashkë me Milin, ku të në këto moment e vjen videoklipi i ti, i 4-ti, këtë sezon që është punuar, dhe me njëre pas videoklipit, këthejmë të këpjesa e fundit, ku në do të përshëndetam bashkë me gjithë ju. Sëmë të mëngoj, sëmë të sjamë për asë një, shoqëri muzikë,